Irani ka sulmuar Izraelin për herë të dytë rreth 180 raketa balistike u lëshuan në drejtim të qyteteve kryesore dhe bazave ushtarake në dy val të ndryshme duke u futur vendin për afro një orë në gjendje alarmi. Autoritetet në Izrael u lajmëruan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pak orë para goditjes për sulmin që po ndërmerrte Irani në përgjigje të ngjarjeve të fundit në Liban, që kulmuan me vrasjen e liderit të Hezbollahut Hasan Nasrallah dhe gjithkupolës drejtuese të organizatës. Nëse regjimi sionist reagon ndaj operacioneve iraniane, ai do të përballet me sulme shkatërrimi, tha Garda Revolucionare në një deklaratë. Për të ardhur në ndihmë Izraelit, presidenti Biden udhëzoi ushtrinë amerikane që të ndihmojë Izraelin të mbrohet dhe të rrëzojë raketat balistike. Me mbarimin e sulmit, ushtria izraelite tha se mbrojtja e kupolës së hekurt ishte efektive dhe mbetjet e raketave që ranë në vend nuk shkaktuan viktima. Pashtu, Izraeli ka deklaruar se ky sulm do të marrë një kundërpërgjigje me pasojat të rënda për Iranin, ndërsa operacionet në Liban dhe Gaza vazhdojnë.